Stop. Ja ku jemi në Regnum Resort, Globus Travel na ka sjell në një nga resortet më të mirë, jo vetëm në Antalya, por në të gjithë Turqinë. Tek logo Regnum shoh një kuror. Do takojmë një mbret apo ndonjë mbretresh. Pikërisht në këtë hotel, në vitin 2015, kanë ardhur liderat e G20-s dhe janë takuar këtu. Obama, Putin e plot të tjerë. Vërtet? Pa tjetër, ndërsa ne tani do të takojemi me dhomat tona, në recepcion. Hello. Thank you. Në Regnum Resort kam mbi 600 dhoma me 18 tipe akomodimi. Janë ato në hotelin qendror dhe janë edhe dhomat me dalje në pishin ku do të shkojmë ne tani, rrethuar nga natyra. Ndërkohë ka edhe 54 suita dhe vila që kanë një trajtim pastaj të jashtëzakonshëm. Shojmë soni në dhomën e ti së pari? Urdroni. Soni të akëzosh. Ju jeni në dhomën gjitur, unë jam pak më tutë. Ja, kjo pishin është ekskluzive për sonin dhe pjesa tjetër për ju. When I spent the summer on you. Edhe pse temperaturat janë shumë të larta, gjelbërimi dhe pishinat e këtij resorti të bën të mos ndjesh vapën. When I spent the summer on you. We were in love with the sun. Një super eksperiencë pishina me dal. Fëmijët janë gëzimi prindërve, por ndonjëherë në pushime edhe lodhja e tyre. Në Regnum Resort, lodhja nuk ekziston, sepse ka ambiente pa fund për fëmi. Ma dje fëmijet do t'ju jenë mirënjohës prindrëve dhe prindrit Regnum Resort. Ky është klubi fëmijëve, Kids Club, me lojra nga më të ndryshme. Jam pishinat e enkas për ta, është parku i aventurave ku ata bëjnë qef dhe restoranti me një menu të veçantë për fëmijët. Diçka tjetër që më ka bërë përshtypje është kujdesi për nënat me bebe. Të gjithë e dim se sa e vështirë është që të udhëtosh me fëmijë shumë të vegjël, por Regnum ka menduar për të gjitha detajet. Deri karrocat ja u siguron, ushqimi për bebet, çdo facilitet ju e gjeni këtu. Ja, ky është restoranti vetëm për bebushat e vegjël. Fëmijët që kanë pasion futbollin, në Regnum çdo ditë mund të zhvillojnë kurse futbolli me profesorë trajner që vinë nga shkolla e Real Madridit nga Spanja dhe në fund marrin edhe certifikat. Regnum Resort shtrihet në një sipërfaqe prej 1 milion metra shkatror. Dhe imagjinoni ka dhe një mini zoo që quajnë Ali Baba Farm. When your heart met mine, we would dive into the ocean, always side by side. Po mos u zini, mos u zini. Ja dhe lepurushët e mi, po shini lepurushët? Po Ardit, jam po thuaj se duke fjetur. Po ju doni gjumë apo doni drek? Drek. Drek. Ikim atëre. Ky është restoranti kryesor Olive. Vetëm të keni fuqi të hani. Shpërndajemi. Sa shumë që ke marrë, ma? Po tre çeregu janë tuat. Mos u tregoj të gjitha. Gëzuar. U kënaqur?
Po, shumë. Ali, të shlodhemi pak, se u lodhëm shumë. Duhet. U lodhëm duke në grëndëm. Ka një program të përditshëm me aktivitete të shumta, volejboll, futboll, dart, ping pong, që mua më pëlqen pafund, dhe nëse do të pushosh, të pushosh. Wake me up, say it's a dream. Everything's better together. Guess we were never meant to be. Pjesa që më pëlqeu më shumë ishte uji i cili ishte pa klor, pasi ai pastrohet në mënyrë organike. Sonde për ne do tjetë një darkë speciale, sepse kemi zgjedhur një nga restorantet a la carte, të cilët këtu janë të shumë, si në ambjentet brënda godinës, ashtu edhe jashtë. Por, sonde për ju kam rezervuar një darkë speciale në restorantin japonez. Kushimoto. Thank you. Dhe mbrëmjen sonte do ta mbyllim me show. Do të shkojmë në amfiteatër. E dini që këtu ka kënduar Tom Jones, Rita Ora, Dua Lipa, Christina Aguilera, Jennifer Lopez dhe në datën 31 korrik do të vi Ricky Martin. Dhe pushuesit e hotelit, pra klientët nuk paguajnë bilet sepse e kanë të paguar në momentin që ti vjen në këtë hotel. Shkojmë në amfiteatër. Mirë mëngjes, të ecësh në këtë resort është fantastike. Shet çifte të përqafuar, familje me fëmijë dhe ky resort i do të gjithë. Të gjithë miqësojnë, të gjithë përshëndesin njëri tjetrin. Të duket sikur jeni në një parajs, por ju e dini se cila është parajsa ime. Pjesë e shumë e rëndësishme e saj. Mëngjesi, ushqimi. Nga ta nisësh e nga ta bitisësh këtu. Zona fitness është e papar. Këtu të gjitha pajisjet janë me teknologji të avancuar. Gjithashtu mund të bësh pjesë e programeve speciale me instruktorë që kujdesen për ty. Është e pabesueshme. Është era e parë që në një restorant shoh produktet e djathit dhe të mishit e sallamit janë në dy dhoma të ndara frigoriferike. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Si shkoi palestra? Shumë mirë. Dersa tani do t'ju prezentoj një nga zonat më të bukura të Regnum Resort. Është pjesa më e re ndërtuar dhe quhet Amber Zone. Ka vetëm vila dhe suita. Ato që meriton ju. Urdhëroni. Kjo është suita. Me dalje në pishinë. Goca, e janë i t'ju tregoj ca mrekullit të tjera të Amber Zone. Ajde, Sonic. E gjithë kjo zona këtu, 1500 metra katror, është spaja e Amber Zone. Ndërkohë që ne do të futemi tek shpella, e quajtur ndryshe The Cave. Tani këtu mund të bëni çfarë të doni, mund të laheni, mund të pini, mund të ikin. E jani, se po ja u bëjmë gati. Urdhëroni. Oh, adios.
Dhe kjo është zona e plazhit për cilën më pyetët kaq shumë. Nëse dëshironi të qëndroni me shezlonat në bar, keni gjithë këtë zonën këtu. Ndërsa këtu keni zonën pranë bregut të detit, që është me rërën e bardhë si në Karajibe, dhe që ka një veçori që nuk të ngjitet në trup. Ndërsa nëse dëshironi që të jeni drejtë në det, është pista me të gjithë shezlonat të shtruar atje. Doni shkojmë në det? Ha. Hajde. Nga këtu ku jemi, në Regnum, deri në aeroport është vetëm 30 minuta. Se do ikim që tani? Jo, është për informacion. Madje nëse dëshiron të shkosh me helikopter, ka Regnum në dispozicion. Për 7 minuta jeni atje. Dhe kur të mbrin aeroport, gjithë mysafirët e Regnumit kanë një zonë të veçantë, enkas për të trajtuar si mbret. Po mbreti nuk po e takojmë. Në fakt, atë po mendoja, ndoshta deri nesër do ta shohim tiku. U knaqët? Po, shumë. Do ham diçka? Sigurisht. Unë mendoj që të mos shkojmë tek main restaurant, po të qëndrojmë në këto snack që janë këtu afër, marim një gëzleme me ajran, dhe darkën të lëmë që të knaqemi, sepse kemi një gjë speciale. Bye! Tani do t'ju vendosim këto bijulik elektronik, sepse do të shkojmë në një vend, t'ja u them emrin apo t'ja lë surprizë? Surprizë. Quhet The Land of Legend. Është vendi fantastik, që e nderojnë të gjithë të shkojnë, të mëdhej të vegjël e nderojnë të shkojnë për të luajtur. Nëse të gjithë paguajnë, vetëm për mysafirët e Regnum, se edhe unë luaj, është free of charge, pra nuk paguhet asgjë. Sonte do të shkojmë në Peru, ku? Në restorantin peruan. Regnum ka shumë shije restorantesh, edhe unë zgjodha sonte peruanin. Është këtu. Sonte do ham të gjithë si staf. Ne zonat kemi grënë bashkë, por do të shohin dhe tele spektatorët. Urdroni. Në Regnum Resort, grupi ynë janë Dorina, kryeredaktorja e programit, Silvi, regjisorja e programit, Koli, operatori ynë, dhe tre balerinët tanë, Desanka, Soni, Ester dhe operatori ynë Eni. Ndërsa argëtimi sonte, mban vullën mbrëmje turke. Hajde të shijojmë. Show fantastik mbyllëm këto ditë të paharrueshme këtu në Regnum, në Antalya, në Belek. Por nuk takuam as mbretër dhe as mbretëresha. I takuat ju? Jo. Mos vallë këtu është filozofia që jeni ju mbretëresha dhe ne të dy mbretër? Në fakt, me Globus Travel, çdo kush ndihet mbret dhe mbretëresh. Pushime të mbara, se i Globus Think Travel.